Na ke munguar fansat shpërthejnë në komente pas rikthimit të Elvanës. Këngëtarja Elvana Gjata në një postim në rrjetin social Instagram ka reaguar për herë të parë pas ngjarjes në ish blog për të gjithë fansat. Reagimi i këngëtares Elvana Gjata. Nuk e kam as pak të lehtë këtë moment, por e kuptoj që më duhet t'i them dy fjalë, pasi u detyrohem shumë të gjithë atyre që çdo ditë më kanë shkruar duke më pyetur për shëndetin e duke më ofruar mbështetjen e tyre. Koleg, miq të afërm dhe sigurisht ata që kur nuk më kanë braktisur dhe kur nuk kanë rreshtur me dashurinë e tyre ndaj meje dhe muzikës time, fansat e mi. Po, kam kaluar një periudhë shumë të vështirë, fizikisht dhe moralisht, e dërmuar dhe vrar nga fjalë, fjalë, fjalë. Edhe më shumë se sa unë në këtë moment mund të shpreh me fjalë. Kur në jetën time nuk i kam dashur keq askujt. Ajo që kam dashur gjithmonë është të shoh veç lumturi. Kudo ku kemi qenë bashk, në çdo koncert dhe çdo video që ju keni publikuar me këngët e mia. Nuk e kam as pak të lehtë, por ju kam ju. E do të vazhdoj të bëj atë për të cilën më keni dhuruar kaq shumë dashuri në më shumë se 10 vjet dhe pa të cilën nuk e di a mund të jetoj. Pas kësaj deklarate ajo ka hapur sërish komentet ku bie në sy se fansat e kanë ndirë shumë mungesën e saj dhe se gjithçka që ndodhi tregoi edhe një herë se sa shumë e duan fansat këngëtaren. Na ke munguar tmerrsisht. Je më e mira, shkruan një fanse ndër të tjera.